Asambleja e Partisë Socialiste ka miratuar sot një vendim për kuotat mujore që duhet paguajnë antarët e partisë për këtë vit. Ajo që tërheq vëmendjen është një vendim i marrë në lidhje me arkën e kësaj force politike, ku tashmë çdo biznesmen që është antar partie, ministra e deputet, do të jenë të detyruar të derdhin një shumë të caktuar çdo muaj. Sipas dokumentit të siguruar nga pamfleti, rezulton se biznesmenët antar partie kanë gjobën të majme, duke u detyruar të derdhin çdo muaj deri në 10 orë nga 8000 lekë të reja. Shifra e kontributeve nuk është e vogël as për ministrat dhe deputetët, të cilët duhet të çojnë në arkën e partisë nga 7000 lekë në muaj. Të punësuarit antar partie do të paguajnë nga 250 lekë deri në 2500 lekë në varësi të ardhurave që kanë, ndërsa student, pensionist e punonjës fshati kanë një kuotë simbolike prej 50 lekësh në muaj për të paguar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.